Treni i mirësisë i një parashkollore nga Oxfordi mbledh mijëra dollar për një stre lokale qensh. Një djalë 4 vjeçar ka dëshmuar se edhe duart më të vogla mund të kenë një ndikim të jashtëzakonshëm. Eston Peterson, një parashkollor nga Oxfordi, ka prekur zemrat e komunitetit të tij duke mbledhur mbi $2000 për qend endacak përmes një nisme të thjeshtë riciklimi. Projekti nisi si një detyrë shkollore e fokusuar tek bamirësia. Kur u pyet se cilën kauzë dëshironte të mbështeste, Estoni zgjodhi qenushët, sepse u trishtua kur mori vesh se shumë kafsh nuk kanë shtëpi. Ai që filloi si një përpjekje e vogël familjare, u shndërrua shpejt në një nismë të madhe të quajtur Treni i Mirësisë. Nga hëna deri të premten, familja mbushte bagazhin e makinës me thas, me shishe dhe kanaçe. Fshinjët dhe bizneset lokale nisën të sillnin donacione për ta ndihmuar djaloshën e vogël të arrinte qëllimin e tij. Të gjitha të ardhurat nga grumbullimi ju dhuruan një organizatë jo fitimprurëse lokale, që prej më shumë se 30 vitesh ndihmon në strehimin dhe adoptimin e qenve. Besti Barnaba, përgjegjëse për pranimin dhe menaxhimin e stres, vlerësoi empatinë e Estonit, duke theksuar se efekti zinxhir i punës së tij ka sjellë një ndihmë të madhe për organizatën.